pisja të natë të dalën nga restorantit. Ashtë qëlluar. Aty rvisi në fjallosje si për ka gjujt me armë. Vrasja bërë një profesionale dhe jo vetëm nga një person, por ndoshtë edhe nga më shumë persona. Zona Express sjell dokumentarin Vrasja me shumë pista, të dielën ora 20:45 në televizionin Dugagjini.